mi se përta kohë mi prapë në këtë përbim të ashtë një orë për publikum të onë, 20-30, nëse 20-41, pa kjera për në afrynë, ambient vërtet të fraske të jashtë. Jemi të kalu shumë mirë, një ambient ndryshe në tribunat channel me plot mësafirë, edhe me plot risi dhe koncept të rritë e emisionit. Sonte për e njësë emisionin, jo ullën, po në kam, edhe përprezentoj edhe qëndrimin prej Banzait, qëndrim që avonë vla. Qemi. Qysh kanë shku punët? Mirë. Po doj me njësë pak fillemisht me koktelet, të ba pak më abet me qëndrimin edhe përkëtejmë studia. Qëndrim. Falëzëm të mu, kem shumë për diasporës, që apë kanë qëtë me ti? Paj, koktele maj preferu, të na lokal në Banzai është Mojito. Mojito? Po. Po, kemi edhe koktela atjerën, të sej 20 koktela në menu të orë. Po, foli vishë koktelet? Në përgjësi që ka pjerë? Ma shumë të vishë koktela. Ma shumë të vishë koktela? Vish... Apo? 70% e pjeve dhe të vishë koktela. Po, vodë ka me Red Bull, shamë? Jo, josh. Jo, a? Josh, josh. Ma shumë të vishë koktela. Po, po, shashtu, po, të na, tashtë, ka hera parë që ka ndodhë, për shumë kukën punu, me shku ma shumë të koktela. Apo? Në fond, po. A jo në pak mërzit shumë, ti si barmen me ti porosit në 500 vetë mrena, a bërë po, dy koktela? Ka ndurë, për shambull, so, këra pos... Së pak të si duhur? Po, dhe me thonë, gjithë koktel të janë ndurë, minimum, një minut, dy minuta, dhe ato shumë. Po, mërkurën, për shambull, për fond, një ne shumë i mirë, okay. Së ne e në malvërës, okay. Dhe aty këna pos pak vështërsi, po, fundin këna dole atet. Se ka posë shumë përësia. Një fakt, ka zëmë të mundë sonte, me qka do më nëjë të ditë këtë ljohë që kanë tonë. Êshtë... Unë i kam edhe 4 mësafirë të tjetë, si... Po i poshë. Po mi zbulu, ti i pe, po publikës të kuali, o? Si të kena me i zbulu më antej, qka do më nëjë bo? Për sëtë është Sex on the Beach, është me... Sex on the Beach? Po, është... Okay. është me vodkë... Qa vodkë? Smirnavodkë. Archers është Peach Schnapps edhe Grenadine okay. Edhe lëngë të protokollit. Lëngë protokollit? Po. Edhe, besoj që i kam ju përqy. Sa, është rronë? Jo, jo, është pje freskë në zë. Po, është për publikë. është internacional, edhe nuk është bashkë këtë të qërë. Po, qërë. Do të ujë se në qdo lëkari? Qdo lëkari, po. Po, veç, pak, dhëtë mja ditë pak procedura. Okej, mirë fërë. Qëndërim, shijim nga këtë nga i bësh gati koktela? Po, po, kismet. Nga i bjanë mrena në studio. Po. Falemderit shumë edhe i ftoj edhe gjithë tjerët kush nuk ka qenë halon e Banzai me shku, po. Me shiju, vërtet një ambient fantastik. Po, kemi edhe sushi and lounge. Sharova është shisha, po, me po. Shije ndryshme. Koktelat jenë pitet dhe 10-15% ullje, okay, qmime, edhe kovem për krejt, për vani madhë. Fantazi, kështu që i ftoj gjithë kush s'ka qenë deri tash, më shku me vizitu se vërtet lokal i kanë shumë edhe më atmosferë shumë të mirë. Unë tash për jadho fjallën dhuratës në studio edhe për me shijemi shumë shpejt në studio pashtu. E shikus të dashur, mi mbrama edhe nga unë, shpresoj që po e shijoni këtë fladin që është mëse i mirë se ardhur në këto ditë në zeta dverës. Edhe po besoj që po prit një mësafir shumë interesant sonte, që me siguri do të knaqeni shumë, si do mos nga të qeshura, mirë po nuk do t'i zbuloj ende, sepse është koha që të falenderoj sponsorët tanë, pa të cilët kjo ambient kënë shumë këtu për emisionin ata në tribunë, do t'ishte i pamundur të pojse. Kështu që falenderoj kompaninë Silos, e cila është përkudesur për këto mobilje këto që po narrëtojnë. Falenderoj pijet Insomnia, e cila është një pije energjike, e cila të bën zgjuar në qo se veç keni nevoj. Pije fruta vetë, Banzain veç fise. Edhe mu. Edhe fisin. Falenderoj mu, live. Live pe falenderoj edhe fisin, i cili veçaj kryti bisedën me Banzain. Gjithashtu falenderoj Marigona Music Center, frimin i cili sonte për kujdeset për ushqimin, cilin do të aservoj më vonë, Selman, Kacin, Butikën Fortesa, edhe Rosetin, për fisin. Edhe ju, vizhdesh të dhërot, nëse eventualisht në live në emision jemi një ndojnë një zhurëm, vizhdesh në me tërgu që jemi një ambient hapëm edhe përfrynë bukur shumë, shtu që i kërkojnë falje nëse
eventualisht në njerë nuk ndëgjohemi. E për të risa është koha që ju po prisni me sigurie ende për musafirët ta, unë kisha thonë me shku me një këngë muzikore, për të risa ta tira atojmë këtu në studion tonë edhe shihemi me njëherë pas pak. So vedën të sy dhe tu diçka të përbash kemi, diçka të përbash kemi, se të shikon më leje. Kisha bojë që s'ku bojë asnerë, pa t'i konë më përë. Nër jenë gjumë më qëmë, të ngojë që kratë, nëse të më jepë një rastë. Shkëpë ku këmë t'jemi bashkë, në vise t'i shrugës në mjaftë. Kre që du t'vesh një shansë, të shpremë më në gojnë sot kjo. Ashtë të ndjenja kam, ardhoj mar jam, nëse shkonda të ndroj unë ty. Dua të t'ke pran, jetën të fal, se ka shumë të dua s'kam fal, s'kam fal. Dua, dua s'kam fal, s'kam fal, du të më treko. Qa të ndoj, ako t'jem të fol, qkemi. Se ta kisha kalu një jetë me ty. Ashtë në gjenja kom, thu e marion, nëse shkon do të ndroj unë ty. Tua të t'kem pran, jetën t'a fal, se ka shumë të dua s'kam faj, s'kam faj. Tua dua s'kam faj, s'kam faj, tu të më trego. Qka të ndoj, ako t'ju të fol, qkemi. Sim gotë. Dhe Frontina. Fisë. Qa kemi sonde, kamera më shëpë kje? Kamera më shëpë, në Roma, u këthyëm në studio, ta është përshë një jonë full, këtu i kom edhe mësafirt, dhe është a me prezentu në fillimisht të unis prej Adrianës, Adriana Matoshe, kamera ka Adriana. Aplauzën një më faktët. Kushtrem qërime? A duhet tash? Zërfit. Jo, nuk duhet. Ardi Slami. Ajni mirë, sene, me halë me dirëte. Edhe Ernest Zimbere. Në mikrofon. Po, animoj e mikrofon, në nërë që bërë. Shtash këtë folë. Okej. Mirë se erdo të gjithë. Mirë se kemi gjithë. Mirë se ju gjetëm, falimderit për ftesën, po më pëlqen ambienti shumë. Ju dy po dokni si loqka. Dhurata, unë e ju. Jo, valaj, të dy të dhëtin kratë dhuratës, diçka te për i mirë.
Në kraturatë, dhe që ka tjetërin. Ma bo, po, sa në qien, jo në që qien. Ishin në 22 kila. Qure, Sasa, din to mas mirti. Hajt, Sasa, një herë. Jo, s'ka. Në dushë, një herë dë. Që është kalut? Mirë? Mirë shumë. Mirë. Qëtu mirë se flatë. Po. Mirë që s'ke i mrana me majtë emisionin. Jo, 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 mrana, jo, jo. Nej, se pak është të toftë. Ashtë si toftë? Jo, bre. Pi që atë qësaj temperaturët te për nëzitë, me njerë u këthy, ti qka po apet mirë. Arde, qa për thu? Jo, në këmë në këmë një ngu ma shumë. Shumë të mirë, një bravo. Falënderit. Jo, më sani. Ane pës? Që mirë. Kushtrem, dhe arre kushtimin. Ty të karo bukurimirë që të verë më fresku në projekten Osa Trep. Zdi sa kësha thonë me u fresku se pak më karo me inë ujë për mësë me thonë. Mirë dhe unë qka po është të nevesh në për detë të nejtë. Por rrëth brek detit. Mirë, pak e mënim shme se rruga gjatë me shku me ardhë, vera shumë zetë, shumë kolonë, shumë njerëzë. Pak e mënim shme me punu në qëtë kohë. Se me shku për të qefë është shumë mirë, por realisht edhe nuk di që kishë diçka ma të poshtër se me punu në brekdet e mësë me pas mundësi me imu fresku. Aha, kështu ma demantove komplet qka thash dhe i të qatë. Kështu që është iluzion ajo që e të televizion. Ka bu mëllë të imerë. Po, po, a? Da është në marë një S klasë me klim 3. Me klim, po. Jo, të imerë, se pjek është për. Mira, e ko kënëtësi në vetë, ama... E, ani. Rëst, ju. Se? Po moja hiqë që apetan mikrofonin të ajë. Orde, ti? Une e kom një mikrofon, une të rritë djallin, fis. Okej. Shpe s'flen, qohet herët, s'flen kur, kan, për të në kohën. Bide e të kalëzu, sene që gjithë jemi, unë jëmë prindë dhe i di e to. Mise të karonë është atë tyder. Dhe Adriana... Së shpejtje, edhe këta dy së shpejtje. Ka dhëmë mund që unë të ngoj. Qo po bënd jali? Mirë, ti kushtërin për rritët. Mendima, ka bënd po me të fundit diska? Shumë i meshëm, 4 muaj pytjet filozofike për mbënd në trenaj. A po, a? Po... A kështë në sfoj, vish kur djetë në i tezë? Jo, vish kur të lëtë diska në i Mohabet Iron, kur është taj kyqët? Talent. Ernest, që ke bëti? Unë edhe në djallin 62 këshi. Jajtë, ma të këtë në njështë. Unë e të mënu me bo një projekt si Ordi. Jëmë të bo organizimin e tasmës edhe bëjak e stres. Qëtu? Për në me po, stres shumë. Se këm di që ka ka shpun rrët dasmës, mu ka dukë normal, del këmëtari këna, në hinë, dhëndre, ullet, kryet, shumë punë të gjeshtë, të shpeshe. Kështë të bu në aeroport dasmë, po, të tërkoncert. Jo, po për nime, mu marrë me punë të organizimit e këto jenë, ka gjatë, kesh, për ndryshe, e kem pas një angazhëm edhe, jem këmë festival me stand-up, kem marrë pjesë në të qenë, para pak ditve, edhe një shfaqe tjetër jem të e përnu në Gjilan. Këto jenë punë që ka i këmbo gjatë verës. Reklama diqka. Mirë, mirë, mirë. Verë e bujqme. Mirë, mirë. Jo, mirë, mirë. Me bërë të qartë. Po, po. Adriana, që ka tre? Gjithë qka. Hajde, hajde, shpreu, shpreu. Po, s'po di kam janis, po menej... Si vjetë ke qenë... Si vjetë... Vjetë e par vjetë. Vjetë e par vjetë. Nëse, si vjetë edhe serial, bish edhe në filma ka qenë... I jëmë kohën kogja aktive... Bu shumë e prezente edhe me role shumë të mira. Po, me kryesisht role kryesore, filma një mas njëm, ka ratë ashtë prapë edhe me një film tjetër po presë me marë pjesë. Për mu se dija ka me pasë pushim, se jëmë e angazhume, e ko marë një qmim festivalin Pre-Film Fest, falimderit. Një qmim kogja i rëndësishëm për karrierën tem, për mu. Me serialim ka jetë te për mirë, jëmë te për e lumëtën që jëmë pjesë e ekipës juj. Edhe serialim ka botë famshme për njerëzit që nuk e për cilin filmin e teatrin. Edhe kjo më ka botë te për të lumëtë se mi ka letësu shumë do punë. Po, të qelë punë, seriale. Po, po. Ta qelin telefonin, ma letë. Në komune gjithka.
E keni vërtet. E keni një sand përbashkë ju të katërtit. Po, jemi pi Gilonit. A Milonit o Gilonit? Gilonit. Gilan, na i thojmë Gilan o Ardi Gjilan. E unë i thojmë Gjilan. Ti thu Gjilan. Gjyshi jam të nëri ka thonë Milan. Milan. Gjilanit është. Po, po. Po të lutëm. Pasë e një që të. A, po qo është? Me që nësë jam. Jo, unë me qëllim, kërë i këmë fëtu, dhe isha mi bo bashkë, në tonë komplet e ekipën e familjë të njës pe Ardit, e cili s'po luqë që tash, po është koka i serialit. A, më zhja njështë rumë, më lja. Po je, Ard, hajtë duqë të ti. Ernesti, Kushtrimi dhe Adriana. Ardhe, a e në aktor të mirë, a veç e në Gjilanit? E në Gjilanit. Vet njaf shumë nga ka marrë. Okej, okay, a kom shansa dhe unë me Hino Samir Masi? Po. A po? Po ti ke lujt moj. Mirë të po. Po. Të e lutë, të e lutë, marrë, marrë. Dhe në rritë, jena rritë bashkë. Okej. Okay. Të njetën. Jena rritë, jena... Usa ati vitë që Ernesis është i Gavronit. Asone. Asone. Na jemi të qëtë. Veç Ardi është të gavë. Gavroni është? Jo, Gavroni është fshatë. Tani u bashku me qytetë. Me karimin e kozë në gjithë. Orte aki bitë që kamë tonë. Po, nëse Gavroni është fshatë, atëherë unë ftoj një aktore tre. Për të kështë të lajtë. Me lujtë sasën, a? Po. Më sarrojme dhe qabi është të i Gavroni. Riki. Po, dhe Riki, po. Po, Riki s'ke fizikisht Kosovë. Po, a është në zemra tona. Së që i bje mirë që është i gamë nështë. Po bëja i gare se gjatë që shumë e mirë. Une edhe Ernesti jemi knej ka shehri. Mi që njëmë dhondër i gavranit. Të enda Gjilanin të është. Që është ka shehri. Po, në qëndër, po. Kjo veca e pas gavranit së përka. Mirë dhe. Të muzeo. Muzeo që atë gavranin që. Kjo ka shpinë trofera, kjo të kofë që zë të gjithë. Më falë, për kundër këtën e one shpinë e kam mrapa teatrit. Vorë t'i mrumë t'i mrumë. A, përshem mrapa teatrit, në kundër teatrit. Qështë të burgën, gjithë me burgën, po mrapa teatrit. Po, ani dhe burgë i vjen pak ma largë. Se aty s'kom hi, anë teatrit kom hi. Ake. A pëten, aty e mritë. Për bala ti berberit. Cëllit berberit. Berberit që shë që e faj. Ardhe, ka të zanë nëse për e familje. Në një me më shtinë vëjme një. Pidjo që është të zonë, ere. Kje e dynë së në rrimë të ndipë, në bashkë në së ka të rrimë. Pindojmë senet, është me nësi për publikon. Po, e dynë që ka të folion, për publikon. Kje e dynë që ndëjmë me në fundit, së preki me dorë kërgjë. Kom qef me pushu, me najtë, mësë me menu kërgjë, me rritë djallë. Oke. Ozë shpirti babit. Edhe veç me të jam të mua, ku të gjithë është të vëllë? Ke Ardi që ka emrin djali bre, sotë të të përmenë? Emrin e ka Marë. A, ku që ka kalion? Zërata! Rak, rak, rak. Emri shumë i mirë, ka përqyrë të eko. Ku që njeri mirë është ka buhet shumë. Shumë filozofa ka buhet. Në rëndësime ka njeri. Ka pa pa. Ka njës me lezu libra, apo? Jo, mirë. E qenë se po të filozof pashtë. Po punohet. Aja ke qitë ato gërshon të librin? E a pja papi të punën? E dhe thupërën. Po. Qaukon. Sa s'punjeta? Do të s'punjet një. Në klish. Arde, ka me pas personajë treja, apo Kosta e njët e Osamir? Ka me qenë Kosta e njët e Osamir dhe me producentin hiperaktiv që kemi zotrin Vejsat, Banesa i cilit ndodhë që shumë afer. Êshtë të nakësyrë zafuare. Ja, ori Banesën e rejnë. Ka mu si që është një talente e rejnë, po cilë është nuk e një. Unë e një. Që Adriana e një talente, unë nuk përdi ku shumë dhe. Vëpa. Qa bënë një? Dishka tre, na që në konë zonë sa studenta, a këna me ligjerua? Ja. Oke. Së në bon krejt profesura, office. Mirë dhe? Ti që shë kjo punë? Që më duhet një konë gjenerata e parë. Kur puni më në tonë një, këta që jenë student, vinë një opin mësim, vinë do studenta tjerë, të më thonë këtë punë e determinën sponsorshipi. Nga dollim dekan, kësa e dekanatit. Ti profesora dollim në veqe.
Ernest. Kop. A i knaqur me rolin? Po shumë, valla, shumë gumbore të mirë. E me rrog? Me? Me rrog? Po shumë. Me rrog, me rrog, me njerëz, me juve, me fomë, me familje, me jetë, në përgjizijem, për në me. Paske me zërë, që të ashtë? Më së morëm përgjizijem. Në me po, sinqeresht për vojnë. Se si të rato të njerit dhe. Me shumë i ljumë të njerit. Ernest, e kom një pytje interesant. Nëse të kishë martu Ordi në serial, e kishë po asef më konë gruja e ote? Në serial nuk u metë për të femë në mëzirë. Nuk ka metë për... Mirë dhe, ko ka një talente e re me në sa. E, që vjena i talente e re Ordi, së pritanë me një imaginatë me shuzi. Oh my god! Nuk e di sa kombinohëm, si e rol u konë shumë interesant me relacion me Shkodronën. Me Gjvanë, a jo? Jo, me Linda Eranik. Po, me Linda. U deka e mdokës. Dhe që konë relacion shumë interesant. Dhe njerës të kam pëlqy shumë, dhe me thonë, raportin tonë si personajë në nëma. Po zdi, këtë din me të befasu Ardit e këshyrëm. Ka përna qënë si s'ka nëre. A jem serial në këtë sezon në rejtë? Dhe dhe? Fis në gvejsëm. E, oke. A kështë e ndryshu diqka të roli? Pa... Po jo, pi sezonën, sezonën e zakonesht shti diqka ka pak risi, kështu të pomenaj, edhe Ardi, edhe one, bojmë diqka, qka u bo? Ju të ke risi që bo? Qka? Po dojnë karakter, saj për këtë karakterit, të më shti këgja risi në karakter, bu. Mirë, them të kushtrimi pak. Kushtrem, plët njerë zunë vesin, menojnë që jetë tamani lapit. Unë jam jo bashkë tamon i Gjilanit, po i Gjilanit. Po, e di, e di. Po, po mrej, më abet me njerës kërë në vesin për personaje, kanë qef me i ditë, zakonisht, gjitha personaje pe i ka vinë, ka jënë. Nuk pe di pëse kanë menu që duhet me koni lapit për me lujtë lapin, më ka orë pak që di, po më t'kallzu drejtë edhe në qytet temin ku jetoj. Unë edhe tek kërja ka njësë Zamire, ku më vrejtë, sa nuk më kishim pas një ofta, për ku të tanë. Oke. Së edhe në mahalë më të shenë o lapa, për ku të tanë. E ku delësha ka bo aki shumë herë me më thonë o lapë që ka po lypë në Gjilanë. O, oh, për një marë. Në shka të qiti u dhe knena, nuk më kishim pas një ofta. Unë një 10 vjetë në teatër tu, jo në zërë, në atër të drasë me do konofa, me do zene. Pa dhe po punë në ashtaj dhe kostume dhe diçka. Përdojnë pa kjo dha, jo. Ashtë në licencë për përmerë, punë edhe e peshës. Dhe që ka ndryshume, është ta njerës të nuk e ka njësës. Po foli për atë periullën që ju më konë njëjtë. Pikuria kom njësë, a vedin me qatë peshë. Zdi, nuk e di. Unë e kom konsideru që kom njohë njerës në Gjilanë dhe njohë në Bukurtanë. Po në raport me qka po mu i keme bo televizioni, ajo ish hajgare, a vedin. Me unë joftu me njerës kështu në përdorë, në përpunë, jo. Edhe, nuk e di, do me thonë, pëmënoj tash ty se shumica kanë marrë verë që unë jam i Gjilanit, sikur edhe këta shokët e mi edhe shoqja. Marebe, Adrian, ka zonë e diqka të rejë? I ka zonë, A keni me më vetë në i sërë? Ka me lokal. Ka po, Adrian, me lokale, me biznes, me krejt. Po, e kom hapë një lokal në Prishtinë, po mënoj jëmë bashkë me partnerë. Ata jetojnë Londër, edhe unë jam bashkë pronare me ta, po mëne është sëtë është një avë që i kom bo, edhe puna po jetë shumë mirë. I kanë fitu 5 euro. është ma ndryshe se lokale tjera, është stili Marokan, gjithë shka që shërbehet, vjen prej Marokos, tu njës prej koktelave, prej qajit Marokan që është tradicional atje, veni, ambienti, kemi shisha, që aromat vinë prej atjehit, edhe u bo një klientel shumë interesant, njerës të jënë t'interesu më tepër, janë edhe do ambëlsina prej Marokos, është muzika orientale, Ardit i ka përshu tepër shumë dje, edhe... Po më nëjë ka, është... Së përdi që shme ta spegu. Shqyqani, Grandi, Soliterat, Afr Lulus, edhe restoran Folle, te parkingu aty, që aty është edhe lokali i jonë. E kam edhe një special room ose private room ose diçka që i nëzën dhe i 15 vetë. Aty mujë me këqyrë në i film, mujë me umbledhë me lujtë mafia. I autolarjen, një autolarje e ka që beza. Edhe
jem bashkune me PM-in, DJ PM-in, Maxi, Timi, Esati. Super. Edhe çto po menaj. E di që nuk priton se jemi eni marr gjithmonë edhe me po, me gastronomi. Po, më pëlqen, diqysh më pëlqen me punu se jem gjithmonë afër shoqnisë edhe gjithmonë në disponim. Diqysh mu më vynë me konë disponim për arsyet profesionit, edhe nëse rolet e mi a janë te për të rana, mu më vynë me pas afer njerëz të mirë, njerëz shoshnushëm, njerëz që më bojnë të lumëtën. Që të përtejnë energi për të tjetë? Po, edhe jam e lumëtën edhe jam e knaqën për fillim, ta është të shohim ditët në vijem që shpoj. E të puna po, në shpresoj që kam konë të për në. Apo më tregon ka kohartë ideja për me qelë? Po, Maxi është T-Room, është Dar T-Room, është shokët e me, Maxi edhe Timi, ata miren me një klab në Londër, edhe kër kanë ardhë në Kosovë, jemi bo diqysh, jemi shëshnu edhe kemi bisedu për qysh ja këshim bo këto diçka dhe masanej, ata kanë shku, prap jënë këthy, prap kemi folë edhe kemi arë një përfundim për me bo diçka pak ma ndryshe se që jemi mësu. Po. Edhe apë, qysh e kanë prit njerëzit? Po shumë mirë, se hapja u konë me shku në për qajtore, me përzika po, një qaj. U konë interesant, ka pas njerëz interesant në hapje dhe masanej që ata gjithë dit kanë ardhë dhe masanej shok mas shoko e kanë kuptu edhe po vazhdojmë, gjithë dit është ma mirë e ma mirë. Kështu që juftoj me pini qaj Marokan. Ka vesë qaj po aty, ja. Ka qaj, ka gjithë shka. Po, onet të kisha këtu me provu po. Qajnë Marokan. Mu si lokal më kam unu shumë. Të kontë të. Të reke. Ose ke muzike, aj lokal në Londër ka kuptim. Se komuniteti Marokanve më nukon 12 milion eventualit. Këtë Anglinë. Po këtu të na, zhë nëse pamë. Muzika pak, vendi ke shumë mirë për... Po ani na mujna me ndruar. Ama sa është më i hupaj, ola? Po, është... Ti bile që i merë vesh muzikë. Me muzikë? Ti ishe merë vesh, atë? Ansambli Shota e Marokës. Jo, zamë. Adin, qëse muzikë ishë? Ma që e lehtë sa lehtë dhe me lehtë. Jo, po që ashtë të muzikë e kanë. Po, do, anë. Po të ngusë, atër janë, po të ngusë. Po të ngusë, po të ngusë. Po të ngusë. Aspe diafonina me qëto bërë se më ka bërë. Me qëto të lutë. A është ka një e të rezia ardhe me atë mikrofon në vetë? A një jep një shaja? Qëto të mirë, zda? Okej, jep e arë nëse se për një është, po thoi. Po mirë. Po kanë qefë e maltretu. Po dojnë me të maltretu. Okej. Bëna një pyti interesante, Ernest. Një pyti interesante, Ernest. Po. Interi. Jo, s'ki që so interesante. Drita a Gjilani. Drita të tonë jetën. Ardë. Gjilani. Edhe këta dy i kitë dritë. Dhe më thonë... Okej, që se këpustarë në dritën. Ani këpustarë të dëshmojnë se, dhe më thonë, hera du hecë aty. Nga, puna drita Gjilani, mas pari, mas pari, jo, po qëre. Jo, që shpejtë e ndërpejt më abetën në, që shpejtë. Qashtë të përskotojmë, te duja djenë klube të mira. Që tja, veç Gjilani, Gjilita së... Veç ka dalë, te duja djenë klube të mira, mirë po, drita jo. Mirë po, drita është ekip... I zojave. Shumë, jo. I zënjushave. Tradit. Së është i zënjushave. Drita ka kulturë. Ka kulturë. Drita është maj organizëm. Doktor Kenze në drita. Unë e menoj që ti, unë me dëshmu, cila është pej tifuzerive më të mira. Që vëqë për Gjilanë, më s'folli për Kosovë. A është drita intelektual të askiftirat për ty. Sinqeresht ashtë, se jenë emision. Intelektualt doken ma shumë. Jo në numër, po edhe në kamera Allah, dhe në të qitë kamera Allah, dhe në të qitë si qitë. Jo që të unisë, edhe jo në matë organizëm. Nuk i di se s'kom qenë asë një loj, mi po. Po për shambu, ku në karo me dritën ma shumë se sa me është. Fëll, që edhe Adriana është. Për shambu në Prishtinë u vesin, që shenë ju intelektualet, kërë së thojnë skifterat, apëtem, njës nga për qësojnë.
Veçëllëni sen, falë se atën po dhëtë me cekë. Drita se vjetë nuk motët me Gjiloni. Ojo, që s'ti punë. Se tash ko... Gjiloni... Fes, për ndryshe si komunë tash i nabot tri ekipe. Se? Se u hi edhe... Vlaznia. Vlaznia e Pozhëroni. Dhe me tonë i nabot tri klube. Vlaznia e Pozhëroni, tas është komunë vetë, ja? Jo, jo, po ja, menoj si hinë komunë Gjiloni. Ana Morava. Ana Morava, mirë. Me gjithë ata, veç në diçka, dritë nuk bëmë krahasu tash me ekipe dvogla. Unë për vete, personalisht, më pëlqen Drita ka bo për forcime, fes, Drita si vjetë ka bo për forcime dhe na mujna me full për titullën e kampionit tjere. Kur hajrë më s'pashit. Jo, hajrë po kampionit. Jo, qëtash mujna me full. Kushtrep, a i dhonën mas derbit a jo? Po, krejt jem. Po mënoj, krejt qyteti jem. Po ti që është buku shëreti madhë për tyve. Po, po, është të dikon... Si këtë që unë alë e remja. Këse arritën me dosh më konë flakë që zhukonë. Ja, po ta vazhdeshë me të rajme, na u dashke me ju mytë kejtë. Kus më rejtë? Jo, muzë nuk ka punë më rejtë. Bukur shumë se asë një në qytet në Kosovë nuk ka derbi lokal. Po të thëmë, asë në Shqiptarinë është, asë në Shqiptarinë. Asë Gjilani nuk është derbi i madhë, është Gjilani është të tjerë, të apetim. Ja, mirë. Ta vesh kur t'luin kundër Gjilanit, ja opin zora. Mirë dhe, në sytë e mi, derbi lokal është shumë i mirë. Ja, është derbi lokal, është derbi shumë i mirë. Ashtë është knashti, edhe nëse Gjilani njët për diçka, këtë rast njët njëri për intelektualit edhe për skiftera. Për çka s'kena kur gjatë? Kur s'komi kur gjatë? Sen, s'kongja. Jo, metro që e bonë në stash? A, më duke ta e patët shkurt. Qa? Po jo, po s'pëtuna me zgatë që mesëm për një menë... Ja, dhe të mërrej, dhe të mërrej. Unë ja u gjenë tjetër për mërrej. Ej, e ti për kënë je? Për Gjilanin a dritën, për kënë kishe mujtë më kënë. Moj me thonë që si jam me kërkën? As për Gjilanin, as për dritën. Okej. Si e Gjilan Gjike në sësë të për njënë. Okej. Se fizi është shumë sportiv. Ja, unë e për cili krejt. Oshtë, po. Oshtë për vete. Kjo është Trepçën. Trepçën dhe Arsenal jam... Në Angli. Në përmena s'ta. Po. Në Slovaki për lokomotivë. Qëse, një tjetër tash nuk përdi kajet e juve treve politike, po që ardhin e kemi këtu bashkë me këtë shukën e ti. Kërejt me të dëkën janë gjithë. A, kërejt me të dëkën? Kërejt. Ja, ja, nuk jemi, na nuk jemi deklarum nasë një parti politike. Jo, më deklarujem e që votën. Ja, ja, nuk e di. A, që zëruan. S'ke gjam me thëmë. Nuk kalzohet, po për shkalzohet. Kalzohet vota, pëse qa? Ja, s'kalzohet. Sa ki rogën? Për motivim politikës na e njerës të ardhë, dhe nuk... Unë e përmënej, se vete ta është të aderumë zyrtarësht, dhe nuk... Nuk bën njerës të ardhë në i politikë? Për kjesën tjetër, jo, nuk bën. Mirë, po votën dush me rujtë për veti. Mos me kalzohi. Në momentin që e kalzohen, ti je antarja asaj partijë. Nuk i nevoj me kalzohet, ma për veti, dhe ta nëse se vëtën. Një përkras i një ideologi, nuk më thonë ti me rejt defta. Po që, aje të ndërën, me kohën mund vend të ndërru, edhe nuk i nevoj me deklarun. Momentin që mirë është edhe ljabëm për njënën partija, atër ti i asaj partija. Unë këm qef më kohën i fshetë, se për të usë o në smirë. Po, e dimë atë që i fshetë. I në në tokës. Ja, e që asë i në me kap temën e politikës. Jo, mi pëse jo? Po jënë bol aktual, do më thonë, qaqë shumë flitët rreth politikës, parlamenti, aj, kërë, sene, apetit, jënë bo ma, si qëtët një... Po është mirë dhe ata mështë një. Një bashkë në shka, po të më thonë. Po në vjenë për të vjelë, atëm, të i mërdhën këto. Nuk do ashta me ka pasiteme shumë të rëndë politike, veç do ashta me pytë ardhin pëse qitash edhe pëse politikë. E kjo pytje. Kjo e mëritën edhe një mikrofon. A, mikrofon e mëritën. A, këllutëm. Hajde ardhin. Pse bashkën qëtë ko? Se tash është koha ku dohët shopi prej qashtaj tjetra. Shëqerit. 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 Edhe tash është koha kur njerës kanë jenë vëdisu, besoj. Tek tash kanë njës më vëdisu edhe nuk ka mu konë interesant dikush që vesh kravatë që shetë teorina e që fullë, po unë besoj për një me edhe sot këmë diskutu edhe me bashkëshortin tuaj Belhol e kemi diskutu që unë për një me besoj në vlerat e demokracisë, që shka që është, demokraci unë jem besoj verbresh në atë punë, unë nuk umhim PDK pëse PDK-ja
që po thonë ta ka blerë xhipin, çka po më thonë tash kësaj në palë. Ti e ke pasur me xhipin. E kam pasur, sa më rëndësi ajo. Un kum hin PDK se janë vetëm që kanë që janë ofruar, janë ofruar mirë. Qysh tu kanë ofruar? Qysh janë ofruar mirë? Ca pare? Më kanë po me tokë, më kanë vonë tokë. Po jo. Shoqni, njëri mas njëri, muhabet mas muhabeti. E kam pa që ju dy mundi me kontribuoj, kontribuojmë. Un nuk kum hi aty pse vdes mas aty ose pse kam as ëndra. Un thjesht kum hi për komunitetin artistik më përkrat, cilët janë shumë frikacak për natyrës. E vërtet. Janë komunitetin më frikacak në rruzull e në artista. Qështë janë heqë frikacak? Unë menoj që për aktor, po flasë është dashtë më konë si cila parti me pas ka një aktor. Kushtë dhe që i vjenë pushtet, me pas dikon që i thirë për ta, që i nimon, që i përkra, që jau qënë zonin vend. Për ndryshe, kena me metë lezut që hapë teatër kombëtar edhe të shqit menë që është mujna me ndryshu botën për teatrit. Bota së ndryshot për teatrit, këta këmë kuptu, bota ndryshot në foltore. Ardi Islami, Tribuna Channel. Bravo. A jeni për ka një... Nuk të esen, vështë të din ti. Po, ma... Ko, ma nëkë. E lune edhe në vëtëm shepë, po edhe një ndo gjona. E ti që sënë të është pak flakë dhe që kemi bonzajnë, i cili është qëndrimi i cili nga ka pregatit të koktejnë. A jënë gotë? A jënë alkohol? Nuk e di, psa së konsumon alkohol? Po. Jësë së gudzemi pi alkohol prej lukëtë, mëlqisë. Oke, po se pjesë. Lukëtë, mëlqisë. Ja, po këqyra jemi një helikobakter, a që ke? Helikobakter. E, disa jom të e majtë mirë, për rritë. Po, mirë mramaj. Në gjyrat e Galata Sarajt, i paska. Qëmë dhe thash? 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 Zuar? Zuar, zuar, zuar! Po bojmë zuar të shumë? Zuar, zuar, zuar! Zuar! Zuar, a përni me të përni? Ja s'po mujtë, ne s'po mujtë. Purën alkoholit? Purën alkoholit? A përdojnë? Ne përën mujtë. Gjerëma lajtë. A jem nofa? Fisi. A jem në studio, a ardhë dhe shumë të vetë. Në dikën. O Samir ka njësë me një produksion i cilë është për Kosovës. Edhe kryesisht u transmitu, ju për kryesisht po në digital. A i knaqën më shumë kohën kur ke shkru epizodat që në transmitu në digital, apo tash në Kosovë? Do, digital bin... Jo, jo, dhe digital bin ka bo shumë për Kosovë. Si digital, nuk është që s'ka bo shumë. Edhe me ta okonë shumë mirë, se ki pas e sigurit financiar okonë shumë e sigurit. Jam shumë serios. Qa kam pas një të keqë digitalbi është se kam pas të tendenza të fuzin këtë humorin qik pak shqiptir, shqipris, ati, por ja që kam pas tendenza me shti humorit të atyne. Okej. Okay. Si zbreske këtu. Êshtë arsyshme dhe për tyne, pëse edhe personajit kanë qenë gjitha treva, po fyse. Ndreko kur ata folin për aktor shqipnis, po kërpushamu kur vjen një një kurqës të të bëjmë të lapjonin një qik, me thonë, që neti me lapin online. Kjo veç i kjo më kam ka pengu, të ta përndryshe në korporatë shumë e madhe, kanë bo shumë gjanat mira. Ta është liria ma e madhe, në Samir, është buj me bo... ...ma shumë gjanë. Personalisht e di që me humor i ma i knasën me personajët tash që janë. Po. Po mre, kemi bisitu dhe kështu privatisht. Po, privatisht. Në Samir vinë e shkojnë ma të mirë në metin, në beten. Po. Po mre, e di që shumë personajës tash të jënë dhejtë për me edhe... Rulli Sasës që u konë... Di që ka kajtë Sasa. Mendoj që rullit matë mira si vjetë. Ka kajtë, ku pasi... Bashë me citën. Shumë kom heko është e vërtet se heqë të në gjesha vetën. Në fillim... Ardi, hajtë me mustanin, mustanin... O, e bëm bre te, bën... O, Ardi, po që ka me bo? Kalzëm që ka me bo?
Hajtë e bën, edhe s'kisha ide dhe në epizodin e parë, po ndishka teksti, pak, masanej, këmë thonë nuk pëdu me dalë, pëdu me lonë, edhe ardi këtu më jepë kështu zemër, Valteri anej, hajtë se bo, se është normal 2-3 epizodat e para, edhe di që këmë kajtë, se të isha me dalë, të isha me lonë. Po tani... Tash? Tash. Vë që konë super personal të jetë. Salsa dhe citi. Po, kretin të mirë. Po folje si... Unë mënoj që Nos Amir mene matë mirin në kulmin e kushtu edhe jezaj, heqe, dy ditë ka më folë, vjen tjetëri të fshinë. Ka shumë aktor talentu në Kosovë. Ka shumë aktor talentu në Kosovë që s'ju ka dhonë mundësia. Po, është e vërtet. Po, këta që jenë për në menë matë mirë. Largoj e vetën, ishe vetën pja ti. Po, po mirë ma shumë shtrit. Po, të i ratë. Po, ma shumë ratë. Ardi ma i rëtë që e shkrun një skenar një natë para gjirimit. Po, ka mundësi edhe ashtu. Edhe ashtu, po te, që pushon edhe e shkrun shumë... Po, ka mundësi që fisë, për shumë dhe dim në ora 9 më nxasja njëzë e shkruj, 12 dhe qëj. Për me... Për në me e gje? Po, që e gjenë. Ka ndodhë, ka ndodhë. Ka ndodhë, ka ndodhë, këmë qenë bashkë me të pi kafe. Ndodhë, kanë herë nuk t'vjenë, nuk t'vjenë me shkru, nuk hiq nuk t'vjenë. Nese ki prova... A do me thënë është me të ardhë diqyrë për me shkru? Po, më konë disponim, edhe mësë me pas, ku shkëm qëtë me pas njerë si më foli. Du zhë urmë, po në dikon të avëlin nuk du me pas. Qëtësi së mëj me shkru, qëtësi. Kom qëtë me pas njerës, po jënë të kontakt me mu. Ose fise që t'jep ploj me panevojshme në tavolin, t'jep të shkru këtë kalzon... Shri Lanka, shpalli pavarësin. Po, shpalli pavarësin, që se sa një të panevojsh. Ani, s'pjere mu se eshen tekst. Po, jo, po, eshte, eshte. Po, do një jep si informata. Edhe t'i reduktu informata që jep gjatë ditën, se ki mundësi që t'mi po informata të shpis. Po, jo, zakonisht t'jep informata të panevojshme dhe di që e bëjnë nërmëzën. Gjibuti me krizë ekonomike. Po, ka aplikacione do lodu me telefon të panevojshme. Edhe unë i thëmë, edhe unë i shpesh i thëmë. Edhe i ka shkep të këqysh. Ka dhe aplikacion ku di unë në Surinami, një klub futë diçka pa lidhë. E kokë. Një për kuriositetë ma shumë i majtë, me që një informumë. Masi i kemë, bilit i kemë edhe ato, informata. Legjindën. Ardë, të gomë pak për sezonën e re. Të di që s'ke shkrujt halo për Gjovec. Ja, kom i din. A ki i din? A mundësh me nga thonë një shkëndi se qëfar do të ketë? Qa më mi thonë për këtë sezon është që këtë sezon ka mu dukë shumë a bukur për faktit që... Ka mu dukë shumë a bukur, në kuptimin e... Elteriara? Ka mu konë seriali më i mirë. Po, më falë, është seriali më i mirë. Edhe më i mirë, edhe pak më i mirë. Okej. Për këtë kuptimin që kena kalu në studiot. Në OSK. Lokacionet. Qirimet. Edhe objekte shumë i mirë, aty është ki mundësi me manovru, ki mundësi me bo, ki zyre shumë. Ti po të vizuelisht ka më dokë më i mirë. Jo, prallët, kur ki ven hapsin shumë, kur i ki përshamë 2-3 zyre, automatikisht 2-3 prallët jema shumë. Si lokacione. Si lokacione, apetem, po. Kur ki vish një zyre dëritori, që a keme bo gjys od, gjys knej, dush me shti 4 aktor me një zyre. Pardi, kur gjusëm dhe? Po në më qëtanë, politika o të namësu me fuajnë, mësë më përgjithë. Bravo! Stash më të përdo, stash më akneve për si. Krile tja dëfasi dhe për publikën. Edhe për neve. Po edhe për neve. Qa që ka një fakt, që ka di, shkollën ka marrë drejnë i caku, definitivisht. A po? Ka me rikëthi. Ka me rikëthi. Ka mu da me shpresën me grune vetë, ka mu da. Edhe ka mirë, fmit ka me apru tëm ditën që atë e mjallon. Në zyre. Drejnë i caku. Po. Mirë, interesant. Ati ka mu bo flak. A i keni rekrutu fmit? Jo, shfar. A po donë me t'i që do t'njofru mi kom do fmi pëllë qëtë. A se nëshë. A e t'gjilonë. A e t'gjilonë. Për fmi më së mdrani. Komplet qëta. Adriana i po 4 fmi. Po, mama. Edhe, shushpe Adel. Më konë aktore që ka që e famë. Super angazhume. Super angazhume. Më së më angazhume, ja, për momentin. Me lokal në Prishtin, me gjirime në Prishtin, me gjirime gjithandej. Mami. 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 Mami jam, kujdesit për të mi, une jam ma shumë ashtu shoqe me ta, ma shumë, adin, këm raporte shumë tjera si më konë vlaj motër me ta, sësa më konë nana.
Po... Shtu ka bema shtu. Nona dhe të më bëmë. A ndrojnë atemë. Ti qëta shu bone, kërë jënë bone, non të... Vërtetë, vërtetë. Po ata jënë rritash, normal që po. Kuptojnë ka ona i ka bërë 17 vjetë. Ka ona edhe ka qenë pjesët disa filmave nëse nuk po, ka pëj. Po, ka ona ka marrë pjesën shumë filma edhe një ditë më thatë diçka, ma vëse... Aktore, se qa që shtu muhabetet në shpetu, folë, për çmime, për sene. Tha, shone, para se më konë aktore, jëmë konë njere. Tha, shtu, adem një ka rritë pak menja. Tha, e one, para se më konë njere, jëmë konë aktore. Tha, se më kini shti. Tha, shtu, shumë e vogël, sa jo. Prej kur i ka pas 2 vjetë, e kanë marrë shtu me lujtë edhe me, ta zdita që a mi thonë. A shtu, më falë. Mirë po, api pëlqenë? Aktrimea. Ka una i pëlqen edhe ka una është shumë inteligente. Filozofe. Po ajo e ka dhe zonin shumë të mirë edhe i pëlqen edhe me këndu. Po hala nuk ka vendosë që ka donë edhe pse është ka arti. Është e re, po. Ko besaj që... Këta tjertë janë ma sportiv e qita po, e vogël është kopja jeme. Une e shoh vetën te Pinea. Kur e shoh ato, më kujtohë vetja që shumë ponë se është me men, me stel, me të falme, me humor, këtë është si une. Edhe diqysh shumë jam e lumëtëm për qatë tenë. Për qatë qikën e vogële, a? Se më ka ga shumë mu, edhe thëmë, yes. Më në fund, ja dola. Njoni. Fantazi. Kushtrim, në qëka ishë marë tjetër, mësë është kona aktor? Me aktrim. Nuk e di. I di dhe profesionet që si shë marë kur me to. Mjekësi, për shembul. Okay. Nuk se di. Unë i qmoj shumë ata që i nëzë është e guzim shumë, po unë nuk shë marë kur me ato. Do një arsye? Nuk e di, ndokët shumë gjatë dhe nuk e di. Shumë gjatë për me kry fakultetin? Për me kry, për me ime u zhvillu. 6 vjetë me kry fakultetin, 6 vjetë specializim, 12 vjetë kozmonaut bosh. Po. Shkon atje, mirë është me diçka me fizik, 3 vjetë fizik, 3 vjetë kimi, 3 vjetë biologi edhe matematik ndokët ka. Dhe më thonë që 12 vjetë dhe më rrinë të NASA atje. Unë i qmoj shumë, ata ka ngudzim posh, një profesion që definitivisht nuk isha marë. Për ndryshe ka shumë profesionit që isha mujtë me marë. Sidomos tasht mas si e kom përvu aktrimin edhe kom bërë që një 10 vjetë përvoj, nuk e di mdoko që kisha mujtë me bërë në shumë profesione. Nuk edhe biznismeni sukses shumë jetë njëtën ku përmënej, një biznis familjar. Dezinformat. Dezinformat. Dezinformat e politikës është kjo. Okay. Njerëzve të politikës. E kemi një serial shumë të njëri. Po, e kom pa. Po, ma kanë kallëzu një ditë një sekuencë, për një me më pëlqytë. Okay. Që une shtia të sponsor tani atë. është një pjesë që e punoj, është biznes familjarë. Që e bojmë, kemi investu për zhvillot ka pak. Milioneri, mirë po ecë. Nuk është pa, nuk është pa të lashe, apo mirë. Me gjitha do mirë shumë. Osa trip, edhe so emisione kemi gjithu? Edhe 5. Edhe 5. Edhe ka ardhë idea, ndërsa. A? Ka ardhë idea, osa tripet. Ideja u konë e Fisnik Vejsis, producentit të Osa Mirë. Osa trip. Kom kontribu edhe unë ka pak mas në skenarën për punim të asaj që ka dhonë idenaj. Mirë po shkon është shumë mirë, është përmenoj që është ide e mirë, është taman veror. Bukur për doke, su fantazit. Bukur doke, se venet janë bukur, avdi s'ki nevoj me investu as skenografi, as ndreqem, as kur gjove që lëshon kamera, në mjafton me u pa. Ka bregdeti shqiptar, ka vene shumë të bukura. Këta di me ju thonë. A kina e vend që t'ka pëlqy për në me shumë? Jënë disa vene që më kam pëlqy shumë. Është të fillu prej Ulqinit që më pëlqen shumë. Plazhi i Durrësit me koni menaxhu ma mirë. Do të thonë se është kapaciteti madh i pushuesve dhe infrastruktura shtetërore është kërkaeç, me koni menaxhu ma mirë është fenomenal. Vlora ishte një qytet i menaxhu shumë mirë, që më ka bëjë jashtëzakonisht shumë përshtypje, do të thonë me shtetitore, me rrugme që i kanë drejtë, edhe ka një menaxhim më të mirë edhe të turistëve, do të thonë nuk krijohet një far hutije, një far kallabllaki që ti s'dinas ka me një as ka me dal. Jënë të orientum shumë ma mirë gjonat. E mas ne jugë, është ajo që e ka afru Zoti që e ka kryu, është e pa konkurencë, më në tonë.
tu nisë prej plajit parë në palas, e deri atje për të Sarandës të plajit i fundit në kufi me Greqinë. Nështë ta dalim edhe atje pak, po ta pak probleme me ambasada me sene. Po, me viza. Se me qef kisha dalë edhe atje me gjiru një emision, dikur rrët e gjiri të artës, ku i thojnë ata, dhe i ku konsiderot të rojtë që dalë. Êshtë të mërshme kjo E na lodh të fol, po vërtetet mërshme. Êshtë banalizmi maj malë që mundet me ndodhë, unë e kam frustrimin të njerës të tanë, jo të ata të hujtë, ata e kanë dorë dhe mundet me nga tregu këto këto me bo, me bo. Po të shteti vetë dhe vendosë, shatë dënajtë. Kure ki parasysh, do më thonë që 3 vjetë jemi të umarë me një kriterë, kjo është, unë e një internim i kësha që, komplet spektrin politik një internim. Me maru rrug dvjetra me gurë, me kaldërmik, shashti me shtru, pa pagesë. Në shta ardhe dhe ty edhe ardhe mëni me kontribu. Mos jeni kyqë në politikë dhe qyqë shumë shpresat këtë njëve gjenë punën e vizave. O, ta ja pa të vizë, keme marë vizën. E kam, e kam. Pa, keme e onë e shumë e marë njëve se që sa jëmë njësë për një vizë, kur së në mora. Shka të bënë viza, ka zëmë të mund, liberalizimi vizave. Qëtë, ja. Ty, Me të pritë në portokallët në semafora, mas me dhe në zërë. O, va, përdu veç mës me menu adin, se me, unë me pasaport e ce. Përdu, sot jam qëto një, se pëse mës më konë dikon tjetër kur ki mundësi. Jo, viza është. O, ka më bërë dhe e dhe fakt të marru. Kur dhe bërët, kur bërët? Hajde, kur. Pa, jo, në qëtë një dhe. Ma, hajde, unë e ma nuk besojnë kësi senës, besojnë viza. Edhe... Ja, me që dinamikë që jena të hecë për para, është E që është të një përqit puna e qeverisë e kësi, po... E që të bërë qeveria në të bërë sa në qysh në rrugë të mirë, dhe në bërë vizë. Sa të bojmë, dhe ka? E sa të bojmë, a? Po, nuk ka problem vizë. Se ti nuk qo është me ratu që të punën e demarkacionit? Je në vend, je për brenda. Ej, jeni bekto sa në parkë, se të dhemë krytë. Po, e vën ku mërë që të dhemë, pa jo. Se të qapë jo jo për në? Gazetarët e tribunës e kanë... Ato ashtë e me përmë që kanë falë se... Humori këti. Gazetarët e tribunës e kanë pregatit një historie, po para se me shfaqë historien, kësha dashmën të pyte Ernestin lidhur me dashmën, me qënë se e ki si vjetë, a ke caktu datë? Po, po, e më caktu bileftesa vjetë në me që të jam lashmë. Po, po, kësmet. Kësmet po me dytin shtatore kem. Dy shtatore. Në kryeqytetin e Prishtinës, iniciuar nga zotri kryetari Shpenda Meti, është bo një farë iniciative gjithë ata që kanë apliku me qenë të martuar, të kurorzuar, kanë me mbjellë nga një fidan. Kështu që kjo storia është sonë të kamo shfaqe dhe këtu, po do ashta me të pyti që shë shëndi me mbjellë një dru edhe mas disa viteve me po atë dru të ljullzuar. Isha një shumë mirë, po mene është ide shumë e mirë e Shpendit edhe më përgjësi Kosova ka nevoj për... ka nevoj për martesa fillimisht, ljumë të ri, po jo sinqeresht ka nevoj për gjelbrim. Sidomos Prishtina ka nevoj është ven shumë asfalt, edhe jo vëqë Prishtina qytetet më përgjësi në ngarku tepër, edhe shumë ide e mirë, pse jo. Isha një shumë mirë, është një lajmë tash që e poshë, Fizi mund me ditë, është dika ka Sri Lanka, këmë ditë ka. Njoni kishë fillu me një shkretir, s'pe di ka, në fakt. Në Afrikë. Në Afrikë, edhe kishë fillu pej fmin, është ta. Me mjellë ka një fidan me një vend shkretinës. Soda i vend ishë bu një pipyjeve matë mdoja, ishë edhe maj madhë se i New Yorkut kë kërësorë. Po, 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 do me thonë me metra ishë maj madhë. Imagino, so ka mujtë me bu një njeri gjatë jetës vetë. Na i hojmë. Në që hojmë, pile letë kemë që ka hojmë. Na i djegim. Ne si veç ideja shumë e mirë. Për që iniciative, bëse që une si shë amorë njëtë, atë nëse me pritë për i meje, në shumë këthejtë sa hala në Kosovë. Ja, është mirë, e mirë është po është shumë simbolike, po më nëjë. Po, është shumë mirë, ma fanej mas disa vjetë kur që ajo rritë. Shumë mirë, po, edhe ti shkon edhe i zonë. O, djendë dikush dushanizator me kartë, hek një 5 lisa, po, e, kujdes me nënë. Negativisht. Na i kemë pas mjëllë në shkollë të mes me unë dhe një shokë, jem një profesor, faktikisht një farë mënyrë nga detyroj me mjëllë dy blina në borë të gjimnazit në Gjilan. Oke. A jem okej me mikrofon? Ashtë okej kushtimja, për njërë. Po. Edhe i mollëm me qëtë idejen që kur të rritën, kanë me u bo blini i kushtrinit dhe ati shokë i tjetër, e kanë me u bo të mëlaje, kështu, mere, se të gjinët. Me i kujtu, me qëto rritën të mëdhaj, vimi, shohim, qyshë që ju në bo, a vëdhine, kur i mi shku mas një jave me rojë, kanë të zira, po kuptu kështu që
mos me besu shumë nashta në këtë filozofin, edhe këta qiftet, ideja është me ngrit një vetë dijet që me urujt edhe që ato që a i kem, mas në edhe me i kultivu, në përkuptoj që si iniciativë është po shumë simbolike. Sepse na nevojat për me mjell druj e më shumë atë muaja. Mas farë e kem nevojën e parë për mos me shkatku, mos me i ketë shpërdor, mas ne jeme ardhë dhe të kultivimi, se ka të kemë në muj me mjëllë tanë ditë nëse del dikush edhe i shkullë. Mirë mbarë. Merë në veç atë të ju. U mrena këta e kemë. U mrena. Falit e legjiko. Më thonë këmë në shnash. Unë shpesoj se këta drojnë të kemë një gjatësi të gjatë. Të gjatë. Edhe po shpesoj që kjo pjesa pare emisioni. Po edhe martesat me gjithë dhe mirë. Kjo është fundi pjesës parë të emisioni, shkojmë me storin edhe këtejme me njëherë të pjesa e dytë. Një dru i rritur mund të siguroj oksigen të mjaftueshëm për dy njerëz. Ishte kjo njërë nga disa thënje që të shoqëronin drejt ceremonis ku do të mbileshin drujnë të parë. Kur lexojmë deklaratën solemne për obligimet ligjore që i keni me hyrjen në martesë. Në praninë e shumë të ftuarve që ishin mbledhur si dëshmitar të kësaj ngjarje, kryetari i komunës së Prishtinës Shpenda Meti po i lexon betimet për çiftet e reja. Kurorzimi të cilve ovuloset në tinguj të muzikës me mbjelljen e një druri i cili dojnë baj emrat të tyre. Apo lidhni martes me dëshirën tuaj me shoqen e dona bislimi e cila është prezente. Apo të nëndi janë dhe me nuk. Nusja e dona bislimi, shtu shkru në inglesh, apo lidhni martesë me dëshirën tuaj me shokun Shqim Mulliqi i cili është prezent. Në emër të komunës së Prishtinës, konstatoj se në ditën e sëmtme me datën 7 gusht është lidhur martesa në mes të Shqim Mulliqit dhe Dona Bislimi. Urime u dashurosh. Iniciativë kjo e komunës së Prishtinës në bashkëpunim me kompanin Coca-Cola PBC, e cila u mbështet edhe nga ambasadori amerikan Greg Delawi. Jam shumë i lumtur të shoh që kompanitë të cilat ndjejnë përgjegjësi ndaj komunitetit përkrajnë aktivitetet e tilla. Nuk ka rëndësi nëse janë aktivitetet e vogla apo të mëdha. Bizneset e të gjitha kategorive mund të kontribuojnë në programet e kompanive me përgjegjësi ndaj komunitetit. Në këtë mënyrë të dy palët do të përfitojnë nga kjo gjë, e cila do të ketë rezultate afatgjata. Ky ekopark në zemër të Prishtinës ka për qëllim të ngri zvedisimin e qytetarëve ndaj mbrojtjes së ambientit.
e për çiftet të cilat u kurorzuan, ky do të mbetet kujtimi më i bukur të cilin një ditë do të mund ta ndajnë edhe me fëmijët e tyre. Natyrisht që është ndjenjë shumë e mirë edhe jemi të privilegjuar që jemi çifti parë, që përveç që të të kurorzohemi sot, do të bëjmë edhe mbjedhjen e një fitoni, e cila shënon lidhjen tonë, do të jetë një simbolik shumë e mirë që do të na zgjasë për jetën. Shumë ndjenjë e veçantë, në kësë është falenderoj komunën e Prishtinës, pas asher është dhe Trinushën dhe kompaninë Coca-Cola që e kam bo këtë parkën për të martuarë. Iniciativat të tila vlenë të mbështeten gjithmonë, pasi që ndikojnë direkt në mënyrën dhe cilësinë e jetës. Ishin këto fjalët e Neritan Tirës, kompania e së cilit ishte përkras kryesor në bashkëpunim me komunën e Prishtinës për këtë projekt. Ne në bashkëpunim me komunën e Prishtinës kemi dashur t'i kthejmë mbrapsht komunitetit, dhe ky ekopark ka qenë një prej iniciativave të cilat Coca-Cola ka ndërmarrë. Mendoj që është një iniciativë shumë e rëndësishme sepse na ndikon drejt për drejt ne në le të themi në mënyrën e jetesës dhe mbi të gjitha në cilësinë e jetesës. Nuk ka për të qenë hera e parë dhe as hera e fundit cilët ne mbështesim një projekt dhe iniciativë të tillë. Ne po vazhdojmë të zgjerojmë bashkëpunimin me komunën e Prishtinës në këtë sens. Ideja ishte për pikërisht kjo, të mund të përfshijmë sa më shumë dhe të ndërgjegjësojmë qytetarët, sepse vërtet ne përpiqemi së bashku me komunën për të investuar në projekte të tilla, por është e nevojshme që edhe qytetarët në një mënyrë apo në një tjetër të përfshihen në këtë mes, në mënyrë që të gjithë së bashku të mund të shkojmë drejt një qëllimi të përbashkët. Dashuri për njëri tjetrin e që së bashku dhurojnë dashuri për natyrën. Ai dru, bashkë me emrat e gvendur të qifteve dhe i dronë që do të mbile në vazhdim, do i sigurojnë Prishtinës ajer të pasër dhe mirëqenje për gjeneratat në vazhdim. Deri në vitin 2020, ky park do të thithë 15 ton dioksid karbon dhe ndotës të tjerë të ajrit. Shikus të Tribuna Channel, vërtet këtë ambient, po knasim me mesafirë që i kemi. Unë e tash përprezentoj edhe një mesafirë timin, edhe një mik timin, cili është kuzhinieri vërtet shumë i mirë edhe i famshëm që i kemi, edhe kam për detyrë me promovu sa më shumë se e kam për zemër, edhe është kuzhinier shumë i mirë. Ofër e kam Afrim Avdylin, cili është kuzhinier i Swiss Diamond. Sonte e kemi shti pak ma ndryshe me një koncept tjetër, nuk është me shërby në Swiss, në hotel super ekskluziv, po me një skarë vogël, ma naturale, ma e ma ofër, edhe mi se e dhe afrem. Mi se gjitha fisnik, fajmë dhjetë për prezentimin, fajmë dhjetë shumë. Që shke shku këtë ditë? Mirë, mirë, po lodhë një ka pak, po mirë, mirë. A po? Unë të regove, këtë dole dhe pak jashtë, keni bo catering në për festa, në për kësi. Por po ka nevoj, po shkojnë ka pak. Mirë, ashtë e mundim shme ajo? Ashtë, dole, ashtë, se i kërkën në ljodhje, mundim. Dhe këshmë, për me bosa ma bukur... Që, moj e mikrofon në ofës. Sonë të dhe të pregaditëm levrek. Levrek, okej. Si dhe levreka, po e kena filetu levrekën. Ama që të të shuhim. E ke filetu, e ke bërë gati krejt. E ke filetu, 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 e ta shfis për një 7-8 minuta, pjeshku pjeket, ma si është fili, nuk dënë shumë ko, pjeket shumë shpi. E ke marinu, dhe më thonë krejt gati. Pa, ke marinu me vajolirin, thash, e shpëshkuna, jemi të gatë shumë për dorë. Po, jemi të gatë shumë, kalëzëm ti mu, as më dorë me të lodhën e ty më abet më shumë? Ja, se në kozhinjera s'kem që fërët... Së për të lodhë i hesë, gra i punës. U kryfisnik. E, fanë djetë shumë. Po shkujnë, po, për ti e për në për shkujnë.
Shkuse ndruar, na po kthejemi me marketing, edhe mandej për marketingut shkojmë në tavolinën tonë me plot mësafir edhe me levrakt fraskët nga Meridiani, kthejemi shumë shpejt pas marketingut. Walls I built, but baby they're crumbling down. They don't even put up a fight, they don't even make a sound. I find a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I've got my angel now. It's like I've been awakened, every light you break it. The risk that I'm taking, I have never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see you halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more, risking all over your face. Baby, I can see you halo. You know you won't fade away. Thank you.
Modi është të... Tarararam, tarararam... Tan, tan, tan... Marabe, marabe... Kljute... Ernesti dhe... Lena... Fantazi... Kjusë Ernestar... Për shkak të më mbajtë se programet të darse nësë... Lutemi të respektoni kohën e ardhjes... Hallo. Si do të dashur na falni pak për një problem teknik i cili është ende prezant. Ma pa. Atë. Çfarë po shkruan këtu në këtë ftesë? Është standard, Ernest? Jo, nuk është ftesë standard, është pak më ndryshe. Çfarë ndaj poezive të shtuam? Është me po kështu. Është një fillimi atë një fan, zhdevjellimi i tekstit. Po? Interesant. Edhe është agjenda çka ka mendur. E kështu agjendën? Unë se këmë shu e ka shu e organizatori. Si pas ftesës po duket që ka me qeni darse madhështore. Mbrapa? Po, dy pjesë janë. Darse, edhe është... O hajtë dinu sa hajtë, më nila. Po, grand dekori ka pënu dhe ftesat edhe do me kone merë për si për dekori në organizimin. Nes, o shkova, për me ke vendosa? Po, po, po. Se teri stars, po, kema. Diçka vis? Si fjallë mu doken? Ja, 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 për në mja është. Ja, kena e kena dhomë. A, da, ma? Ika. Ani shumë mirë, shpresoj që shkoj gjithë shka mirë me dashë, në nëveq nësëm trekove tortën a e keni përësit? Po, e keni përësit, po mënaj edhe për të kukis. Pikata, dykata. Nuk e di, sinqeris. Ka të zëmë vlo, ushqem a i për kujdes? Fis po besoj që qëre... Me qëtë se Fis është i ftuar po të pëtë për ushqim, a përtan, si ka me hunger. Ule përgjithësi nuk e marë e merë restorani, për momentin është për restoraneve... Mirë, të ja fa në keshe. ...mat mira fo, është për restoraneve mat mira në është edhe në Kosovë, është Vali Ranç, edhe po besoj që... Ata e marë përgjithësi për ushqim, nuk e di. Jo, sinqeresht, nuk me garantu për ushqim, one, të shumë që ka përna bujnë. Okej. Me qenë se jemi të ushqimi, po mdo këtë që Fisi kam nga prezentu t'i kona, edhe njeve se... E kom prezentu, ka njështë kom nga i prua, frinë. Afrem, a je gotë, vlo? Hajde. Qa kam e prua, ba me ditë? Fileto, file në vrakë. Dëm zonë, jemi për kujtes, afrimi u kujtes edhe ka pa shru. Dëm zonë, e kemi të gacëm veç me gjyët të poshtë. Import, po, veç import të fërë. Si ide, Samir, po do këtë si ide? Bebë najnë po do këtë. A kjo dhe djallë dhe vlo. Po përë që kjo konë gjallë. Samir, anë të shtapë. Ej, une po ha se... Se qka? A ki pak shkot po do këtë. I kujtë është që këtë dukë? Ardit. I kujtë është që këtë dukë? I ardit. Tëmt. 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 Mire pa se lullu me këta limonat kështu me këse. Ti për mirë për doket. Mirë dhe. Afrim klum shin dur. Afrim e shpëndyshe kuzhinjer përnon në Swiss Diamond. Kështë një të kuzhinjera për mirë që kemë në vëndë. Swiss Diamond. On e kom hongër Lugano, në Swiss Diamond Lugano. Kësë ngjo? Ashtë njëjtë a hotel. Po, po, e di, njëjtë është, po... Jëm kona atje kom najtë. Edhe më ka pëllqy të për shumë ushimi edhe... Alla ile, falë atë jo. Qim ata shefat atje janë italian, shumica shefa. Kanë qenë edhe këtu në fillim kërë është hapë Swiss Diamondi. Në kanë dimun për në fillim. Ata shumica jemë shqiptarë, gjithë tri. Po më vjenë shumë mirë. Ja kena marë zanote në aty në italianve. Kanë qenë shumë të mirë. Dhe ata garant juve, ja u kanë marë zanote. Allah illa, ata bojnë kësi pyte, qa hanë bëgjeti?
Edhaj hanë buk, edhaj në të rrë. Po, po, buk. Êshtë një supë peperime, minestrone. A e pëlqen shumë. Ok, minestrone peperime. Êshtë italiane, minestrone peperime. E do në matrash, supë minestrone. Minestrone. Êshtë superime. A keni sopë presidone? Ja, si ka të duhet. Unë e kupi një kafe në Lugano, në Swiss Diamond. 400.000 euro. O të thirë, gjënsej ajo kafja, nuk e dija është në Prishtinë, veç e di që... Në Balkanë s'ko. Kër e kom pi qatë kafe, jëm konë... Dua ditë së konë mirë. Njerë ma i shtretë në buta. 4 ditë pa vedi. Jo, me vedi e të pilot! U kisha energji të për. Nuk e me qërë, pa ndjerit shumë. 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 Unë e kom një problem me pish, unë afrim që sasi. Në në sy nuk më ngopë. Se presis për se ta. E kom një iniciativë është ku të shë baba një ollë. E kena filetu i zvëgluës. Po dhe qa ta? Po dhe qa ta? Po dhe me kanë me ma një fasa më në. Shumë i sheshëm. Shumë i sheshëm. Fandirë shumë. Fandirë të apim. Matën e mirë, veqë i po pinë, të në mirë. Nuk kështë të e bojnë i foto për Janisa, atër së me bëj. Cka? A të që përbojnë foto për në shqipë, dhëmë. Oke. Për e në qëjtë, atër së dhe elmi në foto. Për e në qëjtë, atër. Ashtë të vërtet që Gjilan Gjiti një mujnë prëndër me palu drutë? Unë e personalisht bojnë i bëj shumë punë të shpjes. Shumë e në Milan. Për në me bojnë, adin, në është ta dhe sot bile... Kanere ju një mëj njerëz edhe në shpe edhe kur vjen ai punëtora në ai diqka një mëj edhe mi qa dhe zakonisht i kum ka pas kohë edhe kur i kum bajt vet i kum bëhë punë të shpizve. So puna i gjive po më varë të pinatë jo, njerëz. Jo, odhune i bëjt do të shpiz po këto me drue që si nuk kam qa punë më përzi. Po tash edhe onë në tako atë temina, vedin arru. Masa që një pa që elektrik me në ru, në diskutohet e punë dyre. Unë e kërë puna vjona. Për mua shumë e fjeshtë. Pyetje ju Gjilangji, specia është i djeks, është i djeks? I djeks. Djeks dhe, që është ndryshe, djeks dhe djeks dhe djeks dhe djeks dhe djeks dhe djeks është. Qjo djeks djeks. Edhe hani gjathin me gjishta a me gjishta? Në që të zika o dojnë. Nuk do përkash ka pi kumanos, për gjilarës. Ja, ja, ja. Gjaf të dojnë me? Ja, me se gjaf me gjishta. Gjaf, po, a gjishta. Në stërë, jo, po. A su në zgumni. Po, a kini thonë në të kalu. Jo, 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 sinqeresht, po, atë e se gjaf po. Gjaf, me gjeks. Po. Ama onë nuk e thamë, po. Se gjeks, gjeks. Ta, familia Dyranës nuk e bëjnë. Ta, është e tarte, për një me, kur gjaf, gjali, qaqe, sheve. Kur gjali, gjali jam. Një të mea? Po, shumë. Një ta? Shapo bonde. Shapo bonde, okej. Shapo bonde është disa vjetë. Ama, gjali jo. Me niren, jo. A, me niren. Nuk më këni kur të shumë me niren. Unë e kryva është një shumë. Bojgeni. Sko mirë. Fanta Bojgeni. Ja. Gjak, gjeks lupte. Jo, nuk. Kërë në koni vullë. Jo, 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 zemër, jo. Më vjenë shumë kemë, po jo. Në pjesë në Gjilani. Ja, këta po. Mime është... Ma së në atëri. Kështë të qësa është tëra, duke shumë që këni dhe është të mëjistu dhe restorane. Jo, ba, mire. Jënë përmirësu. Jënë përmirësu? Ka vene ku... Jo nivelin e duhet, në qërë, neve nga ka alit pak Turkia, ku e nona e shërbimet. Po. E nga mësu me pa, që nuk ta rokë truni i njerit, apë gëni. Së mund është me mëri dheri atja, së me menu, qka ata të ofrojnë. Edhe ka njerë përshkojnë po ljubim edhe në bregdetin shqiptarë edhe këta. A nuk po të bëjmë e Turkia? Ja, ja. Që të vlej, restoranin këtu eke, në Avrë, në kilometra merë makinë. Po, po. Stacioni i parë, Rotondo, pas në stacioni i dytë, merë klesën djathas, janë bje drejtë e hamburgeri. Mirë, jam përmirësu, dhe më dhe në ki vena, ku mund është me angrë edhe ndash i knaqë. Tirana po. Edhe në bregde. Ka, janë do vene, ndorës, do ashtu të vogla, do... Kjo, na kemë të rësinja një allë ditë. Peshk për të deti, po... Po 37 për rësime. Të rësia hardkore ka, vë. Po edhe, më bajta djetë që ato ditë bële. Nuk hongë nga hesë. Po, po që i vrejtë si kërë. Jo, la hesë ka hongë. Në mbimat. Ama, sa keshë kushtrim, Adrian, ato në spektakle. Po, po, ato e në diçka tjera. Mu ata më gropin kështë komplet. Ta për një pytje ty si eksperti ushqimeve, si input i ushqimeve. Marciali. Italia, Franca apo Turkia në shije? Në shqim. Italia, Franca? Franca, mëre. Qaj e të flokë? Unë e shioj për veti shumë në ushqimin frances. Në Magdanos në gojë. Për krejtë, gjithë ju shioj, po tërqit kanë shije shumë të mirë. Qaj. Po, po.
Jo, ka shumë të fshin, ta fshimi oriental të shijon shumë. Jo, kanë shije, na jemi të fol për shije. Po shije kanë shije shumë. Francez, kanë porcione të vogla. McDonald's dhe pa. Një McDonald's në gojë është në gjysore, po në... Na shohë për të jashtë. Na shohë për vetë, se nuk jam ashtu që hoshëm. Jo, shi është të këtë ata. Në mund për shuatet më thonë, a vëdhe në shumë ushim franqat. Edhe jë, si franqit. Shumë e qurë. Po dhe të sërë, me qilë ato. Shumë e duke dhe. Bravo, Adrian. A italian pizza dhe pasta u primu, abe. Jo, jo, jo. Dhe, ka në diçka tjetra? Po djafin të fshin. Ja, ti ofre nga francez. Italian, kushin italian, fantazi. Okej, çfarë? Unë po mendoj që s'do të mendoj. Ti si han gjitha. Si më dos. Çfarë? Ti ke pak mohë. Unë hum granat. Po, ti ke pak. Pjesa poru kon. Le të shoh sallat çka ka pas. Ti pjo domethën pjo tamam. Edhe pjesa dytë kon. Grota e kryqe me çikas. Domethën ja, dy tri sana, që tu me një pjot të të tjesë. Se një e revista të të. Edhe mund për të qenë ushqimi francez. Tu këty prej Skocis, për me Stambullit nuk mujtë me në zonë aeroplani, në aeroport. E dhe u bu në marak shumë, se dhe me këtë dojshim me arsa ma shpejt në shpi. Ata në ata më su bërin marak, se e kini hotelin e jepë. Ata e dishim dhe me thunë qka në gjemë kur shkojmë në hotel. Edhe kur në qumë në hotel, kur i në shku në dorë, po qef ma i malë se mësë me mujtë me zonë aeroplanin në Istanbul nuk ka. Një 12 loje i kive që të atlija. Në kuma kjo në me peron kështu, me peron kështu. Baklava. Si s'pja bi jamnat. Lukuma, ta të me ullë. Janë i zetë sopa. Me bademe. Me orë. Një baklava dhe janë i zetë si tjera. E në Kosovë, ku po të ushqime ma i mirë si pas te si input i ushqimeve? Mishi, për shambo. Tuje, tuje. Te cuca. Gjilan. Te cuca. Është do Mitrovica i është hata vaj. Mitrovic, vajmë Pleskavica. Dhe ka një... Gjusë e dyrë. Gjusë e dyrë. Aja është... Tullit, da? Po. Po, vëlla. Pa. Përne me. Po, kisha thonë po. Ja, e ullim nivellin e ushqimit më për shumë, po shishme janë. Ushqim është e? Po, po, ja, ja. Sa afrimi o duna këshim në shtrandë? Në qëta është vone, ko morën një ditë gjusë e dyrë, 40 grad. Edhe? Smujta. Smujta. Nuk kërë pak rrugë më lara, dhe për një shtisha njërë. Delë vrapon. Qysh vrapon, Fisi? Tregoj, Fisi, qysh vrapon. Telefon. Në telefon. Djejla mirë, pardje, kur këtë e vëva pa Afganistani qërë, tu? Hypë më kërëve, këpi shpisë, mbi shpisë. Qa që gjekë keve që nga firë në telefon, këtheu, këtheu në shpirë. Su në hallë në kërkurit. Zetë shumë. Shumë vapë. Qa hatë me në vapë, qa në preferëm di si ekspert inputit? S'pa fole se. Uj! Një herë kushtrimi, u konë vera edhe u konë Ramazan. Edhe kë a gjëra i ke. Edhe i ka ra me shku Gjilan, Prishtin, Gjilan, Prishtin aeroport, Gjilan. Edhe tha, tash para iftare, ta të te për jëmë eshtë, o zëti ma, tha me nëzis po presë. Më boj iftari, ta shë qëka, pëse se ke prish, a pëdhen se te më rruga, ashtu fojnë që do të me prish nëse u pëtan. Ta jo, nuk e kom prish, ta vesh, që ta shë jëmë të shku me ble një bostan, edhe një fant. Edhe, kushtrime të rajtën mirë. Kushtrime është një pej, një është gryksa që më shqipë. Ta, o, që shëmë eshtë, ta një fant, ku me pi, ta krejtë edhe një bostan ku me hongër. Shë më dhem. Dyat të tofta. Po, në temperaturë optimale për 0-3 gradë. A, bostan me këtë ku, fantazi. Ke boj iftar me bostan edhe me fant. Po, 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 Pritaj pak me nërë. Pjesht edhe darë dhe. Nona mi që rejkemi, prejkemi, vejket gasme, unë veç ilëshesha. Ata shpeqim, kam martu nona, mo... Kjo... Kjo e dyta s'po ma... Sa shetu i kujtë? As nuk milon. As nuk milon. Qa të pjepën që e qëroj me hajnë bashkë. Ja, mirë. Ja, mirë. Për patlizionin e zi. Mendoj. Unë kom shumë respekt madh për patlizionin e zi. Sinqerisht e kom. Historikisht patlizioni i zi kam bjetu, është shumë çuditshme. A bjen men me ble, që dhëmë njërë, ka dhëmë a ble në kështu? Qërë e fesë? A keni në herë që thojnë, të përsëris,
ka hi kukin në borë dhe ka hungër salatën. Jo, ta hanë mishën. Qërë më rekushtrimi e kalon për fond si mishë. Kjo është maj mirë se mishë. Normal, dalon të shmim shumë po. E, fise, një që di me bo. Sup. Ja, ja, ka dalë. E këmë su, patligjonin e zi, me ve edhe me mirë edhe me krypë. Edhe me fërgu. Me thermove, fjallë tjera. Edhe... Qka bod mesh? Zdi qka bod, vi që te për shumë më ka knasht. Njëherë njët e këm hongër për dikojna e ka bod, diko shto dhe ma ka kalzu që shë e bërë. Do me thoni recet për dishe për emisionin si në shpe? E hongër a që. Nuk dja hongër a qa hongër e veç emisionin si në shpe. Qërë, o një shumë sene. Pone i di vetë që shdu mi bo, jo me më pa dikosh. Në parënësia e që ashtu që shtim. One shumë di me përgatit një. E dhone. Po bjen mirë. Shihemi në sezonën e re të emisionit si në shpe. Kam kojë, jam shumë e angazhu. Që të bizot lirik i më stanim. Jo, jo, kam... Që të ti bje përshemi me veç. Unë në gatu shumë pisë edhe. Po ti. O mas. Ti edhe one, kur njetë. A beson që mësë me pasë restoranit numra, që ta binë shpela ato. Po, normal. Do me thonë, une e këm... Në ka shti me bleku zhjinë pa lidhje. Se të nga po live garant. Po... A në këtëritët, marit, s'kini qari, pa i pregatit. A po, që ati? Ki më mësu. A mo djallit i pregatit, mu jo. Ja, se dhe vetë, edhe për vetë, po. A shunë e s'këm ditë. Ditë s'këm ditë. Fise, une e këm pas një periud të jetës tam, ku këm ditë me pregatit. Aden kërë më operu, edhe mu doke që si unë ngi me fmite me edhe s'këm bo kur gja për ta, edhe në diqysh merë një farë vullneti për jetë. Edhe e këm pas periudën kohën edhe nuk këm bre buk, po i këm bo buk dë vetë. Krejt senet i këm ditë, edhe bëjshan me pasionat punë edhe tepër. Më pëlqejke kur, po e di, kur dikosh më ma pëlqejke ushimin atin, dhe ke shumë mirë, one u gëzojsh edhe të një sërmën atin atin. Kur njëtën tam një omërsin se këm bo, se dyqysh s'këm pas ko, për një me tonë... Angazhimet i pe 2 muj që ke ikone vogël, ikone angazhimet. Êshtë e vërtet. Ma mja mas pare, më ka pas vish një si ty, që shtë kanë halit që s'de në sen me bo, dhe më thonë vish pa shtet atë din mi qelë. Asa to? Jo, jo, disa shpet i qelë, disa shpet e hargjej. Më thonë, përmen, pa, kryta. Êshtë edhe kjo, kërë s'te në kështu. Në kombre, kom qep me hongër. Pa shtetër. Jo, që këtë do koftu, shqe me hongër në kombre, dhe më ullë me shtru se mi hekta një kom problem. Jesin që aty, në gjitë të pjata, për që hekët në e tërë. Kështu që ushqime është mirë me hongër dhe mos me marë si pjesë primari njëtë. Po mirë me hongër shumë. Po me hongër mirë. Shumë, jo mirë. Mirë kërë s'ka rëndësi shumë. Mami, mos më bënë këj mami tjetër. A ti me thonë e sana, jo. On e dona me shku. Jo s'ki me shku që pasha për nejë. Shkon kush? Ja. O beri adhe një co peshkë. Unë vjen shumë kash. Që orë shte ta dish që... Ti pina në të njerë të shpejtë që ti bim të kësirëm. Shënërën. Kështu shpejtë i bua update të gjysë që ashtu edhe përfundon e misioni, pjesë parë. Pese, a mi afiz o zoti shkërë. Edhe 10 minuta... Edhe 10 minuta, unë nuk përgjën me... Adrian, që i me kërë. Po, unë jëmë shumë ofër e këmë një takim urgent që dhëtë... Jo, pre, të uja live, tërre. Tërre live. E këshyrëm qysh. Fol që a kimi thonë... Jo, e tërre në telefon, shumë ozë. Fol që a kimi thonë, kalëzaj, drejta ka një. Për fund, Adriana, për fund. Për fund, unë e kretu knasha në emisionin e juj. Sinqeresht, nuk e dija e keni vesh kështu sezonal veror, vesh ju kisha preferu me bo... Me vazhdu emisionin, tradicional. Se te i për shumë, une nuk univa si në emision, univa si me artë e ju misafir, dhe qyshë shpe, na keni prit mirë dhe na normal që shokë dhe kur njëm, knaqëm. Po, sinqeresht, ju përgëzaj për këtë qëtë iniciativë që e keni marë edhe vazhdojnë, se mund keni online. Kur ka qështu me hungër dhe... A vesh me hungër? Jo, jo, edhe me por. Se unë e kom edhe senet që a kom ju thonë që nuk i kom zbulu kështu senet mija. Thuj, mas t'jen kështu. Po, kom senet që nuk është momenti për mi zbulu. Po, qëtash e kom përfundu një film metrajit gjatë. Një film të metrajit shkurt kom e fillu për me a fillu një gjatit tjetër. Me njëherë e kom një film tjetër me trajë gjatë që jam rëllë kërësor me një kompani shumë të madhe, një botërore.
E nuk ka ardhë hala momenti për me zbulu kush e qysh e tek e shka, po kryesorja jam në të punu edhe jam kohën më të mirë. Tjetës ta? Tjetës ta. Jo, jo, ka dalë, se së tash si aj që tash ta një del. Normalisht të mësi lonë anash edhe problemet, edhe sakrificën për familje, si shë ka dy më fëmijë të ashtu. Po jam në një rrugë të mirë, të marë, që pritët shumë prej me, kom, do me thonë, si vjetë ndalin edhe dy premiera të filmit, një veç u bo... Shqip shqip bo, ndalin do pare. Po edhe ka pare, so cash. Mi kom bashkë film, Martesa, po? Ashtë si vjetë? Po, Martesën, si vjetë kemi premierën, diku në nëntor, po ndukët me një festival që zgudzaj me zgudu, është festival kategorisë A. Një, një kategorisë A. Jo, janë disa. Janë disa. Edhe një film tjetër që ka me dalë premiera, e donit veç ketë pa dashtën, e pan, u mirë pritë shumë mirë prej publikut. Me këtë film edhe e ki fitu... Jo, me këtë film nuk e kom fitu për aktoria ma e mirë, e kom fitu për... Cilin film? Me qëndrë më të mirë. E kom fitu Çmimin, është një titull kogja i gjatë, që është për angazhimin tem për një vjet, okay. Që unë e kom punu dhe që kom dalë jashtë kufive, që kom pas mundësi me punu dhe me... Që kjo është titulli i Çmimit? Po. Gatë është që ta është speti për mesh, po... Po që gatë, do me thonë për angazhimin një rrit, do me thonë që është Çmim... Ma e për gjithë. Ma s'ke morë gradë. Në farë me arë statujën e artë njëri. Ne, Adrian, oke. Statujën e artë. Falënderit për artesën. Veç, zdija i të evrej që i ke kalu 10 minuta që ta. Kështë aponë që unë gaj se... Natën e mi. Jo, jo, jo. Adrian, Adrian, ose... Ne, se do postoni pasit dhe... Juhem se kam një pytje për fund. Filme a seriali? Filme. Pse? Se onë e qatë e njëna, u masmite... Se shpejt, po mi prejnë kësë përgjitje. Jo, jo, është... Po ka donë me shku. Onë e kom... Për... Disa vjetë, ma shumë se 2-13 vjetë, unë e kom lujtë në teatr, edhe kom dash te për teatrin, edhe kom thonë teatri është gjithë shka. Po, në momentin kur kom fillu me lujtë film, unë e kom pas se teatri nuk kom ka përmbush, edhe filmi ma ka jep që ato që unë e kom dash me qitë prej vetit, edhe gjitha rolet që unë e kom pas, dhe qysh i kom ni edhe kom ni vetën që unë jam për qatë punë. Mirë, hadhe natën e mirë. Cash for day që ne kemi pas rase me lutë bashkë në i film. Po, shpresoj edhe besoj se unë i di do sanë që të nuk i dem. Kështu që pres të projektin Eruadës. E qështu, të më tonë... Këta e ka veç për menzirë në i skenë matë mirë sërja. Jo, absolutisht. Jo, jo, jo. Po kjo njeri së është, se aktorja mirë është, po kjo njeri nuk është. Veç pa. Që unë da mojtë i bërë. Se moje, se... Se që ashtu e gje, mos mirë njohë, se Adrian. Isha shpëri. Jo, mos u shpëre se të kom zama. Falëndire që ishit. Jo, jo. A ju kemë dhe ishë. A ju kemë dhe ishë. Hajdo në e përshkaj, për një ma. Jo, jo, Adrian. Please. Mësë bëj bëjnë fmi. Ki nevoj, se unë e kom punë njeri, e këna të kalu. Edhe 7 minuta e jemi edhe përfundojmë kretë. Edi, ama kese, kuptoni mërë jo njeri me orar, une kur po vënona në serial, po më shtiri kitë pijet mi pagu. Marë. Hani më shtë. Hajtë si ka 50 qanë se për të kësorë. Një 4 euro e një. Po veç tash e pas ka dhe ma fështi se tash këni dojnë të në shenë. Na do t'ju falemdru Shoshnia Kosovari e të në Zogjanit. Urdo? Të në Zogjanit, t'ju falemdru shumë që ka bo për këtë kësëm kështë grupë se nuk më përmendë. Po, ato përmenë në live. A, i kom dy fjallë për jetonin. 044-29-1000 në telefonit e ka. Është një djallë shumë i këtjelt, një djallë me vizion. Me fiqir të... Një djallë me fiqir, që të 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 fiqir. Një djallë i cili falë ti, na jemë sot ku jemë. Falemdurim Jeton Zogjanit dhe babën e ti, që ka bu një projekt ka sukses shumë si puna Jeton Zogjanit. Jeton Zogjani, do me thonë pikejt kolegve mu më veqen shumë. Aj mu më dënë mas shumë ti pikejtve. Që është ti thot krejtve aj? Jo, aj është e kunder. Sepse unë me jetonin gjithë për lamë, ama unë apet e respektoj e që më i shumë. A bidon do bostonë të ftoftë? Ja. A ko bostonë me? Ju s'ka.
jetun e meriton me përshëndet te si doma, se nuk ka emision, nuk ka ven, shkron që e ka thonë, dikun që s'ka thonë, me falenderoj artistion. I kom thonë, në latë punë. Jo, në është tani, duhet me falenderu dhe me ato, se për në me është një djallë shumë i mirë dhe një umër të veçan dhe kohat që mu më ndrejsh ditë, në është ta, na bje marrol, mu të akuta që si jem zereal, po mu më ermallu për në me për humorin e batuta dhe jetun. Në internet, kalëzëm për personajin tanë. Ju përgjësi njeni këtë trevat e Luginës e këtu. A jënë tim këta njerës? Që, për ato më me... A me merë mikrofonin nështëta? Se di pëse po menoj që pja pëhezdi, që është nështëta piljarë këtë njeni. Po, ma shumë mund me ditë ardi, se ka dhe familjes atje, se a jënë tila jo, po... Unë jëmë pja ndena. Ndena. Pave. Po, me gjithë ato, menoj që është shumë mentalitet i ofert me ato që ka ardi ka shkru dhe që unë interpretoj. Ka pas ku mu motivu. Unë e kum taku, tash kum taku dhe njerës jënë atje jetë që jënë dalë jashtë, që jetojnë atje, edhe jënë shumë... Unë si karaktere përfulli, jo si të falme ose si karakter. Unë përfulli si mentalitet që e ka bërë dhe jënë këgjan nga të asoj, orde ka shkru ato. Unë e ku mi, po në historie me ta shumë të kalëshme. Jënë shumë. Po, adim shumë jënë... Shumë jënë e kanë humorin e veçantë, i kanë shumë interesantë, kalëzojnë sene që natë zakonëshme të pjesë tjera të Kosovës nuk i tregojmë edhe në gjarjet, storjet si tregojmë si ata. Njëzja me nëjnë që në Gjakovarti në lokalista, unë këto e thamë të njëtë, po kërkush nuk ka lokalista ata. Se njerës të Luginës? Disë po, disë vëmendje. Ata për njëni për dë vetë njënë... Apo, a? Ah, ishë po folbe. Në këtë biznisët jenë mrena familjës, nuk delë këtë të kushia, veç familjë. As të kushia s'delë. Ordi i nje. I nje ma mirë sonë, sigurisht. Adrian, falënderit për profesion. Ma akën e mi? Ej, kena, po më shkruj shosht e mija prej Amerikës që janë tuna për cilë. Apo? Pojnë te për shumë në knashët. Oh my god! E për, i përshëndes të utën edhe donën shumë ja u hazamën. A e në të tunë studia? Una? Jo, apo përshëndetit pas. I të vëllam. Se ma si fjëdo me una dhe uta. Si e rrar me telefona, thore. Po, jetoni dhe përshëndetim, a? Adrian, për krymë e sa, në 2 minuta. A një atalone? Jo, mështë dhe shpekit, ja. Hajt, mëre, please, mëre, mësëm, ma shkatrut jetën. Pasha zotin më shkatrut, ma hopët një rraj. Shumë stresik e me, Adrian, re. Po, asë. Më një pa mua qka? Po re, Kejt jena interesat është Kejt me krypë. Ja shumë interesu më ju më bo 10-30. Ha, jo, pasha zotin nuk guzej mu vënu, edhe 3 minuta është te, për të në po në thirëmanin një takë se... Për 3 minuta morda? Më vjen shumë kesha, ma u knasha te, për. E njësër gazetat kanë me shkru. Aktoria, Adriana Matoshe, e la emisionin live, maja vëqe dhe pak. E la emisionin, unë nuk e lash, po dona më taku me një regjisor që ka arë prej jashtit, e përshëndet. Jo, edhe na dhe 2 minuta kem... Po dhe 2 minuta, ama 2 minuta, unë disa të zbres, pa është dajmë nesën. Ja, po shkot rosë të mete. Okej, po shkoj. Ha, të po, tonga të jashtë. Tua, Huang. Izën, izën, që një qënë herë, halë, që zhë. Aja, kështë pat një trofa? Ndërzudur. Çka pikat do çto qesh, a është najsana? Po vlerisht. Është po është aktive. Është aktive sot. Po skalloj. Shnash. Fjos në akademi më jemi në fund të misionit, na i bën një elogje. A mbyllëm kështu? A mbyllëm misionin me muzikë. Me muzikë, orden, sotri me personazh Luginës. Po, të lukta. Që me knu këtë do një senda? Unë me knua? Po? Jo, me knu, vish me mbyll. Jo, jo, me knu, jo. Me knu, me knu. Jo, me knu zdi. Zdi, s'ka vesh. Vesh kom, po, me knu, me knu. Kjega! Që vesh i ka? Vesh, bu. Në knu e bëjtemen. A të ngujmë? Me po, sa keq të knu njeri live. Ja, unë e jëm keq. Jo, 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 ti e shumë ngom, brese e njo. Shtu jëm më rekupi. Unë e jëm keq.
këngës kush interpretu si my catch. Nëse dole me një catch... Me do me intervenu. Ju lutem një këngë... Me intervenu. Me fitu. Më smu hiq në trok. A ne po këtëm në fizi, fra. Ja, ja, ja. Ja, catch. Ja, s'knoj vetë. Nuk kom del fjole. Ja, për catch, catch, koka... Pëdim, te bojmë një duet e po. Ne, nuk kom del fjole, te jetë mu. Ja, ja, pasën e s'nej. Ju se njështë... Tre gjerman të tosh dyshën. Ma kjo kënar maske... O, nuk kom një njeri që kënar ma catch e mes. Do më thonë, kom po shumë catch, catch e ma catch, fundrinës catches, edhe është kytën. Nuk o qyshtu, sinqeresh nuk o qyshtu. Jo, une kom një ma catch e mes. Njeri ka bo kom, ty. Une nuk është që kënaj shumë catch, kënaj catch, po jo shumë catch. Kom një edhe ma catch e në gjignu. Ka bo duet, jo po, që që thojnë, kuartet me 4 vjetë. Po valla 2.300.000 mënim himi këshu e shikime. Që e njërisht, kom me dëshmi. Së nqeresh, po më rena 3-4 jave. Që të këmë një mila? Që një Bruce Springsteen për qëtë shpirtit tonë? Po tek, veç tekste mi ati. Që këna, që ka të vinë, hajtë. Hajde. Unë i ti moj do akurë. Së nqeresh të kalëzama. Lutë, i vjesh më të emisioni tonë. Veç këna. Me një pikë muzikore nga ta artistat. Shqip. Shqip, shqip. Shqip, si Ernesta, si... Arde, lutëm. Qaj gitara ime të meja. A të dhe njëse te, po... Ja ma të të po. Orde, qaj gitara ime. Njerëzimit, zotia, në zëmberi. Yeah, thank you for the introduction, right? Oh, man! Që shë kanë njësë, si me më thonë këna e një lahi. Këmë ti këtë këna, këna, këna. Këna, së më rëndësi. Këna, vla. Apo këna isha keqa jo? Shumë mirë, është dhe... Jo, vë s'pëti shka, së përne një kongë që e di o vla, se ti pe pjente me kone pipi mirë, unë s'pëti që me kënu. Të këna ma... Hadi në kongë që e di. Se unë me njës një kongë që e di. Hadi këna e di një kongë në di. Një di të bukur maj unë të tako... Hadi dhe nëse, shabom qyrë ba, të nëse unë e Shumë qërga. Ja, jo më rëvla, jo më në. Një ditë të bukur maj unë të... Që shkesh, më një herë që bërë të aprish, për të vëlloh. Të bukesh? Jo, së bukesh, një. Hajde. Të mbërë dhe pa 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 pa. Një ditë të bukur, një ditë të bukur... Nëse. Hajde, dobre. Një që një. Një ditë bukur maj unë të takova. Se... Po lem bebe shtjani. Lem bebe shtjani se... Kësi nalma be? Do më dhonë mojtët me vrejt punën e këndimit falderit shumë. Një ditë bukur maj unë të takova. Tek porri e strukur në një lule. Lullët e majit për ty ndërova. Dashuri në shpirt veç ti ma prure. Por tani e vyshke maskerë. Lullët e tua për mu s'kan më vlerë. Jo, mirë për këneka. Dej digon, që shëtë e na? Ma i tojmë zëgurim. Ja, se di. Po mënoj që keni farë.
Qa jeni, va? Prafërse, shiku se duruar ke ishte... Falinderit, sinqerisht. Po besojmë që keni kalu mirë, kena pas tendenca me puna i pjesë humoristike. Kës falinderit për thesën. Kon. Faleminderit, atë desha keni ardhën, jam në me jasë drejt fëterën. Dhe seriali dhe sa mirë dhe me vonën. Shpesumi që kena mu takua të herave qera me fisin, atë të pasin dhe dhe më ndreshe. Dhe dhe ma luksoze, ki pishki kej mirë, mire ma dhe shka më ndreshe, me po dhe shka qetër. Faleminderit ardhën atë DJ Kazmonauti. Faleminderit kushtrim Gjerimit. Rolatës, fizikë... Rolatës! Falem derit, kamerë mëni. Falem derit që... Ok, të Durata. Durata është ka shkon live në Instagram. Për gjithë shikuesit e Tribuna Channel, ju përshëndesin për sonte dhe shihemi nesër në të njëjtën kohë. Miru pafshim. Kam një ide për një emision.